edhe rasti i Bilalit që vërtet është shumë domethënës. Tregon dohet se kush kanë qenë ta njerëz, edhe çfarë ndjenje kanë pas, si në aspektin e brendshëm, po edhe në aspektin e praktikimit. Bilali radiallahu anhu, vëllezër dhe motra, e dini fort mirë që prej ditës që ka ndru jetë pejgamberi alisram nuk ka mujt mo me thirr ezan, po edhe s'ka mujt as me duru qëndrimin edhe jetesën në Medinë, edhe pse e dim se kush është Medineja. E ka lëshu Medinën, ka dalë prej Medinës, edhe është me një fjalë shpëngur në Sham, në një vend darije që quhet dhët në Shamin e sotshëm, apo dhët Sirinë e sotshme që e dim se në çfarë gjendje janë ata vëllezër dhe motra. Bilali radiallahu anhu ka shku atje, edhe është vendosur atje se s'po mund me duru ndajen në Medinë pa pejgamberin alislam, mërziti. Edhe një ditë prej ditëve pas sa kohë e sheh në ëndër pejgamberin alislam. Edhe po i thot pejgamberi alislam, ema anë leke ja Bilal e në të zureni, anë nuk ka ardhë koha o Bilal që të më vizitosh. Anë nuk ka ardhë koha, anë është më momente o Bilal të më vizitosh. Në ëndër peshe Bilali radiallahu. Me atë zgjim që zgjohet prej gjumit Bilali radiallahu anhu, me 1000 kilometra larg, e merr kafshën e vetë dhe niset. Jo me bo plane 1 muj ditë, 2 muj na për një vizit shkur që dalëm dikun. Në atë moment, o zgju edhe kafshën, se jo Mercedes, e zemë tonë. Nisët Bilali radiallahu anhu për Medinë. Kur mërin Bilali Medinë, që e dim se që mërijet Medinë, e sa peripetia, sa heka ka që ndër kam pri. Nuk shkon askun drejt të varri pejgamberit a.s. Shkon të varri pejgamberit alislam për t'i dhonë selam, për t'ju përgjigj. Edhe në atë momente këtë të vizita e varrit pejgamberit alislam, dalin Hasani edhe Husejni radiallahu anhuma, 2 nipat e pejgamberit alislam, për njerëzve më të dashur që kanë ekzistuar në faqet dhejut për pejgamberin alislam. Ja afrohen vinte Bilali kur i sheh përmallohet pa mos. I merë dhe i qafë për një qalë Bilali radiallahu anhu. Edhe këta kërkojnë diçka që s'ka posë qef Bilali me ndodhë, kërkojnë prej ti. Kërkojnë, thot, me thirë një ezan që ke thirë kohën e pejgamberit dhe i sëram. Një gjithë thërën, Bilali e din që ka vendosë mos me thirë mos, së s'po mundet mo. Edhe i thonë me hypë në vendin e njëjtë ku e ke thirë në kohën e pejgamberit alislam, në xhamit pejgamberit, në atë vend me hypë edhe me thirë ezanin. Normal, nuk mundet Bilali me refuzu kërkesën e nipave të pejgamberit alislam. Në gjitët Bilali në atë vend ku e ka thirë edhe më herët, edhe e fillon thirën e ezanit. Kur e shqipton shahadetin, fillimin e ezanit, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Transmetohet në këtë transmetim, do hëtë se e Medinja e të rafë, fillem po dridhet Medinja. Kure ka thonë, eshhedu an la ilaha illa Allah, dridhe është po edhe aqe madhe, sa që vërtet, s'po vjetë njerin Medine pa ehtu, pa endi. Kur fillon me thonë, eshhedu anna Muhammeden Rasulullah, atëherë mos mbetet njeri as pej grave, as pej fmive, as pej burrave që nuk dalin pej shtëpive. Edhe gratë e Medinës po thunë, e bojtë Resulullah, a urin gjallë pejgamberi? A urin gjallë pejgamberi, shka ndodhën Medinës atë?
Vetëm dhe këtu ka mujt Bilali me qu e zanit, s'ka mujt me kry. Si dashuri e kanë pas të njerë dhe vlezë dhe motra. Këta kanë qenë ata cilët vërtet ajetet kuranore, hadithet e pejgamberit a.s. nuk i kanë lexu veç si vargjën. Këta e në kanë ata cilët i kanë llogarit që kreta ato ajete dhe hadithet drejt për drejt i kanë bëjnë me ta, jo me tjerët. Inshallah Allahu që dhe shanë don e nëse s'muj me kanë si këta kolësë dhe këta bura e gra, s'paku me mujt një opën gjapak. S'paku me qenë ata të cilët vërtet nuk e presin vetëm mujnë me vludit e shenë këto ditna me përkujtu pejgamberin alayhis salam.